Regionali i Prizrenit është bërë me rezonancë magnetike. Kryeministri Albin Kurti tha se ky është një investim që mund t'ju shërbejë shumë qytetarëve. Rezonanca magnetike që u prurua sot ka kushtuar ofër 909.000 euro, prej të cilave 785.000 euro është vetë pajisja, 1.5 Tesla dhe trajtimi zgjat prej 15 deri në 18 minuta. Tash nuk do ta kemi vetëm mjekun e infermierin pranë, por aty do t'jetë edhe diagnostifikimi i hershëm. Qeveritarët premtuan edhe investime të reja në këtë spital. Pritet që t'hapet edhe agiografi ri, ku qytetarët e Prizrenit, por jo vetëm, do t'ken mundësi që t'marin edhe shërbimet e kardiologjisë invazive, përfshi këtu koronarografin dhe stentimet dhe natyrisht e gjithë kjo prap në kuadër të decentralizimit të shërbimeve, por edhe uljes së listës së pritjes në qendrën klinike universitare. Edhe ne do të shërbim qytetarve të Prizrenit me rrethin dhe do të kemi shërbimet sa më cilësore mbas kësaj aparature. Një pjesë e stafit profesional të radiologjisë në spitalin e Prizrenit e ka përfunduar trajnimin, ndërsa pjesa tjetër është duke e vazhduar atë. Terminet kanë filluar këto ditë, ndërsa sipas shefit të repartit të radiologjisë, Arta Azhuri Dula, ekzaminimet do të fillojnë nga e marta më 20 shkurt.